Sot kam një pyetje për të dy autoritetet shtetërore, përfshirë kryeministrin dhe ministrin e financave. Kur do të vijnë nën kontroll transaksionet shumë vjeçare të kryera nga Damir Fazliç dhe Argita Maltezi në teritorin e Republikës Shqipërisë? Kur organet tatimore do të trokasin në dyert e këtyre dy personave me aktivitet deri në vitin 2013 brenda teritorit të Republikës Shqipërisë për të verifikuar një çdo transaksion financiar të kryer në këtë vend dhe natyrisht për të llogaritur mbi to në rast se nuk ka ndodhur të gjitha detyrimet ligjore, të gjitha detyrimet ligjore të përcaktuara nga legjislacioni shqiptar në fuqi. Kan kaluar 300 ditë. 300 ditë të mjaftueshme për të vënë nën kontroll këtë transaksion, këto transaksione por edhe transaksione të tjera e ndet pas bardhura, e ndet pas buluara. Këtu në këtë kuvend unë personalisht kam folur për 4 koncensione që japin qytetarëve të Republikës së Shqipërisë një kosto shtesë nga 45 deri në 50 milion euro. Deri tani për këtë qeveri kanë kaluar 300 ditë. 300 ditë të cilat kanë qenë mjaftueshme tërësisht për ta analizuar, për të diskutuar, për të parë të gjitha efektet financiare që mund të vinë qeverisë së Republikës së Shqipërisë nga rishikimi i këtyre koncensioneve. Komisioni i Ekonomisë, në seancë dëgjimore të tij me autoritetin e konkurrencës, dhe pastaj edhe një rezolut që nuk është më e komisionit, por e gjithë kuvendit të Republikës së Shqipërisë, i kërkoi autoritetit të konkurrencës që të nisë një hetim mbi këto 4 koncesione që kanë këtë kosto financiare të madhe vjetore, vit për vit, për 15 vit, 15 deri 20 vite që vijnë, ta vërinë në hetim. Natyrisht që autoriteti i konkurrencës, në zbatimin e detyrave të dhëna nga kuvendi, e ka analizuar këtë çështje. Dhe të paktën për 2 koncesione ka marrë një vendim të qartë dhe ka arritur në konkluzione shumë solide dhe në propozime qoftë për qeverinë, qoftë edhe për kuvendin e Republikës së Shqipërisë. Më takon sot edhe në rolin e kryetarit të Komisionit të Ekonomisë, të deputetit të kuvendit, por edhe qytetarët e Republikës së Shqipërisë që paguan për këtë monopolist, që t'i kërkojnë sot qeverisë që të zbatojë këtë detyrim të kësaj direktive në rishikimin jo vetëm projekt ligjit, po edhe të 4 kontratave koncesionare që në kusht e monopoli ngarkojnë për shkak të shërbimeve ekskluzive që kanë marrë nën kontroll, ngarkojnë qytetarët e Republikës së Shqipërisë me 45 milion euro. Kryeministri nuk ndodhet, po besojmë dëgjon zënë kryeministri dhe ministrat e tjerë të qeverisë. Për disa ditësh, një prej agjencive më prestigjioze të lajmeve në Ballkan, e mbështetur nga një rrjet investigativ, gazetarësh, kanë bërë një punë të lavdërueshme dhe natyrisht po sjellin vëmendje të opinionit publik. Pikërisht të gjitha aferat klientelistë që janë bërë me koncensionet në këtë vend gjatë kohës qeverisë Sali Berishës. Thuhet qartazi që zyra apo një rrjet zyrash nga tre për secilin mbi emër të zonjës Maltezi dhe të zonjës Kola janë konsultuar njësër kompanish të cilat më pas kanë përfituar vendime nga ana e qeverisë Sali Berishës të cilat kanë rezultuar në kontrata koncesionare në fund të saj. Natyrisht kjo është një çështje për t'u verifikuar dhe për t'u hetuar deri në fund.